Studimi jo për njerëz që duhen më mësu, studimi jo për njerëz që duhen më mësu, nuk studion bashkë të kush. Unë studion shkollë, nuk studion. Ti studion TikTokin në rrush. Formatet e realityt. Pse jorë gjithë reality, ti për qatë poshtë. A? Shka kemë studion shkollë? Në shkollë, ekonomi. Shka kemë studion shkollë, ekonomi. Shkenca politika administratë publikët kom kryna. Bravo, shumë mirë. Po ku, qa ke bo njetë? Shkenca politika administratën publikë. Arritja e me ma ma dhe njetë është jëmë ish kampion i Kosovës në skemë që se këmë përmenë kur. Që kjo është arritja e me këmë përvatsu shtetin tam. E këmë përvatsu shtetin tam në ngora në dërkëmëtore. Shtetin tam. E këmë përvatsu në ngora në dërkëmëtore. Ske qliru Shqipëri në daku? Jo, asë njerë. Asë njerë se këmë qliru. A pishen ti atë që diku i poshtë. Ti do më vështujat në trasit. Urime, thash, për s'ke që liru Shqipërin, tham. Për do më thonë, për me se më fënë mu për arritje njetë, se me të kalzu në arritje të mija njetë. A, e fillu dhe unë në arritje të mija, smarendu. O, do këtë vetja inferiore, në taj me e shumë, as me full. O, do këtë vetja inferiore me të kalzu, po si mordë në me kalzu, si mordë në me kalzu, shakum bua njetë. E kalzove tani? Po kalzove se malipe, malipe me t Me së më intereson jeta jote. Ti më ishin për jore, ti më ishin për jore. Të gjykoj për qa shoftu, ti këtu se egziston. Unë e këtu se egzistoj. Nuk egziston. Oke, shumë më rrëgjë. Merët me kitchen e, s'ka problem. Thuaj një fjallë, thuaj një fjallë, popullore shumë e loshtë. Shumë e vjetër. Me edukat, i inteligent, ama, për momentin du s'ka donë asi gjohë. Okej, okej. Ta them ty. Po meret me kitchen, po meret me mbretoreshën. Në s'fall veç i minut. Kush po të fletë ty? Në s'fall veç i minut. Një fjallë popullore e loshtë dhe shqiptore. Me s'këshur shau ka thot, këshur kush e ka ta thot. Me shprej e me ju një jo. Normal. Me shprej, unë i shpik shprej e të ju, i kopion e. Shumë dikushin njetë, shumë arritura të larta me pasin njetë, për me gjikuti mu. O, pse kushitje? Qaj që jëmë, t'kallzova. T'kallzova arritjet e mija për 5 sekunda, shumë pakta. Po kushitje e gëzan. Nuk më thot asë i gjo, emri jo, fëtyra jote. Po prano, prano, se tonë kina dështu, tonë kina rëzu. Nuk je legjen, po. Prano, se tonë kina rëzu, tonë kina dështu, tonë kina bo gabime njetë. Okej, arritja jëmë e ma ma dhe në TikTok është me hi. Në TikTok me shojt shqiptor me robë, që shi ke shojt, që kjo është arrita jo të mamode, për shto të nxoj njërës, nuk të nxoj njërës, asë që ki kry, po e dijetën tonë, po ti si të famë që ty shqiptor të nxojnë, veç që i në TikTok, me bo lojna, me shojt njërës me robë, shqiptor të nxojnë për që punë ty, ty shqiptor të nxojnë, jo jo, mire në vajtë, së nga bërtit, jo jo, së nga bërtit, shqiptor ty të nxojnë, shqiptor ty të nxojnë, Ka martu që të më njofi shqiptarët. Oke, kalzo vetën. Për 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 kalzo vetën. Jo, se jetu ofendukrejt. Jo, se jetu ofendukrejt. Jetu ofendukrejt njërë. E keni bo vetën. Pranu, pranu, këm dështu shumë sanë njëtë, që shkëm dështu dhe në arritë jama ma dhe jo, kje është me jenë TikTok, me bo lojna edhe mi shojt shqiptarë me robë. Thujo vlasë Akoma jashtje? Po jo, po jo jo të shtoj e të vërtu të mërna se e të nashoj tonë dhe. Eha! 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 Mama mu se unë super paloj. A, e gëzon, u prejke më duke të gëzon. Super paloj. Dush me pos, qërë? O, që më ke palu? Për më prejke më në piteje, dush me pos dinitet, dush me pos karakter. E ka të nëshu, me më thonë diku shiko dinitet, e shiko karakter, e shiko më rak. Filoj lavdrimet. Me më thonë diku shiko dinitet, karakter edhe moral. Me më thonë ato fjallë, unë e një ma prejke, nësa i din dishka piteje më prejka. Marove të një. Më zbajgore. Marove. Më zbajgore. A diku shjeti? Marove. U puni fa Romina në Big Brother. Qa janë? Romina u puni në Big Brother. Nuk njavë Romina, unë jam sada mu Ajo me flok shkuta, me fiza që rëmina, ka qenë moti. Që original, edhe e shushtu, u kapë dhe me kreshtin. Po jeni mësu ju të kopiu njën i tjetri në qunë, unë jam vetë vetja, po të themë. Unë jam vetë vetja, jote. Jam vetë vetja, pik. Se unë se kopje kërgon, kom përcel shumë për kur kërgon se kopje. Papa, lavdrodhe qiko e gëzonë, se si lavdrodhë shumë. Pështoj një javë, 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 pës Gjdo javë dë shkoje, gjdo javë dë shkoje. Po s'uada të gjuhet ty me zemra ime se s'ka guzin me gjuhet mua. Une vetën, vetën në hoqet komplet. Mani mi me njën i tjetërin jo. Sigurisht që po. Va, motër, va, kam vatë, kam motër. Vetën këtë format ty nuk lo me qukruj. Kush? Une. Ti? Une nuk lo. Super paloj. A,
po tërbosh, po tërbosh. Po valloj kur. Je nxef, po shoh. Po nëse ti mi ka lëshu vetëm. Po merr zjarr, po merr zjarr, ekzon. Po zon veten që është zjarr, ekzon. Po merr zjarr. Po t'ja ve mendje. Po t'ja ve mendje, po t'ja ve mendje. Unë të flet me kishën. Je me fat po t'ja ve mendje, apo sa? Oj, shpirt jam kimë dol jashtë kimë, po unë të flet me kishën, unë kam vëmendje, vetë të flet. Po normale se po atë më shumë se ti. Kujdes mos i fuzosh durrë se jo, zërman e verit. Ja fusëm nëse i kohët mira, për ku më t'i fu ty. Kujde, po me muske shansë, jo qënë. Ti më ki thirë mu, jo unë e ty. Me muske shpa, kam thirë. O, e këzon, po kalon me një natë. Kjo është e forta. E kryva unë me këta. Kjo është e forta që më ke besu. E kryva unë me këta. Kjo është e forta që më ke besu. A vërëm? Të gjuhë ty, të gjuhë ty, se s'ma gjunë mu drejtë për drejtë, se ti si ku shkon. Ti mos fol, ti mëso me fol i herë. Jo, unë e si njëri, ti mëso me fol. Unë njëri, i herë pasaj edhe më fol. Ti mëso me fol, mëso me fol. Ti mëso me fol. Se me të shqiptat mira të shkë thënë të gjipar, për ty. Ofendimi rëndë. Normal ofendimi rëndë. Ofendimi rëndë. Në shumë ofendimi rëndë. Në shumë ofendimi rëndë. Pa, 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 pa. Në shumë te për ofendimi rëndë. Shumë ofendimi rëndë. Shumë, si jo, ajo që ta shumë të shishtë i gjifare, ajo që ofendim te për i rëndë. Po nuk u morra me ty, nuk u morra me ty se e mshele gojen. E mshele gojen dhe u largove u stopove. Të kërkova falje, po unë shakar për boja. Ama si shë ofendim, kërkoj falje unë kërka boj. Që në ofendim t'i thua shkatës? Le, nuk më provokon të të nëzjerë unë këte, nuk është ofendim t'i thush tjetërës.